Përshëndetje, mirë se erdhët në kuzhinën time. Sot do pregatisim pogoqe, ju nevojite. 4 gota të ujit miell, 300 ml ujë të vakët, 100 ml jogurt, 100 ml vaj, gjysmë kocke maja për buk, 1 luk e gjelës krip, 1 luk e qajit soda bikarbona, 1 kuqe të vez dhe 1 vez që do t'alim për mi pogoqen. Fillojmë me recetën. Hedhim ujin të maja dhe e lëm të qëndroj për 1 minut. Tretim sa të shkrihet maja. Shtojmë jogurtin. Vajin. Sodën. Krip. Dhe të kuqen e vez. Përzijim mirë. Fillojm të hedhim miellin dhe të formojmë një brumë me dorë. Të butë dhe të lëmuar në këtë mënyrë. Brumin e lëm të pushoj për 20 minuta. Pas 20 minutave, më brumi është gati për të filluar. Shtrojmë pak miell. Dhe nga brumi i fituar, ndajmë topa. Brumin e ndajmë në 2 pjesë. Nga çdo kulaç, ndajmë 3 kulaçe tjerë të vegjël. Dhe i ngjeshim me pak miell. Çdo kulaç e hollojmë në këtë mënyrë. Lëm kësurtërin e 10 minuta duke imbuluar me një peqet para se t'i pjekim. 10 minutave janë gati për furë, për para se t'i pjekim, du t'jo apim pak formë. Tani i lyem me të kuqen e vez, dhe pasi që të gjithat i lyem, i pusim në furë. Pjekim në furë të nxeht, 200 gradë për 15 deri në 20 minuta. Pogaçet e nxehta nga fura i lyem me margarinë. Para se t'i servojmë, presim pak që të ftohen. Servojmë sipas dëshirës. Unë vendosa t'i servoj kështu, për një mëngjes me familjen. Qofse i provoni dhe ju pëlqejnë, ju bëfshin mirë. Faleminderit.